fjalën e një krimineli, një krimineli I cili për herë të parë u shpall kriminal nga regjimi I Edirames edhe 2000 Zimbashës. Lulzimba, unë jam Mari Glendoqi, antari kryesis forumit rinor dhe kryetari degës Mamura si forumit rinor. Dhe dua t'i them Lulzimbashës, unë sot jam ai krimineli që ti po përshpërisje në përmedia, zbashku me gazin dhe me bravat të tjera të tuat. Dhe për shkak të ndin, unë jam burgos. Për shkak thirrjeve tuaja jam burgos. Për të të bërë ty kryeministër, unë jam burgos. Sepse ato protestat ja ishin për të bërë ti kryeministër. Si unë, ashtu janë edhe 3.300 qytetarë të tjerë të Shqipërisë, demokratë të ndershëm, të cilët janë kriminel, sepse kanë qenë në burg, janë arrestuar, janë proceduar, për shkakun tënd Lulzimbasha, për të bërë ty kryeministër. Dhe besoj se po më dëgjon edhe më nëpërmjet zërit tani. Je mbyll aty si ai qeni që mbyllet kafaz. Partia Demokratike nuk mund të mbyllet me hekra Lulzimbasha. Ne nuk kemi kriminel Lulzimbasha. Ne jemi idealist që e duam Partinë Demokratike, e duam të shliruar. Dhe jo si këto metodat e tua të fundit me shkatrime, me bravash, me mbyllje dyersh. Partia Demokratike s'duhet ketë fare as dyer për mendimin tim as dritare fare, sepse boli I lirisë Shqipëri. Dhe me datën 8 pikë selin ton nga ti dhe nga shpura jote dhe pastaj hap pas hapi do shlirojmë edhe Shqipërinë Lulzimbasha. Të ta kesh qartë nga unë Mari Glendi dhe nga gjithë antarët e tjerë të forumit rinor. Falënderit.